Fortedashore, mbarriti kohë e aresë, dita e festës për të kretuar ngjarjen që ka ndryshuar botën, lindjen e një foshnje, Jezusi shpëtimtarin. Si vjetë, për fatë keqë, kujtimi lindjes i Jesu Kristit shënohet për e vujtjes fizike, psikologjike dhe ekonomike, që pandemia ka shkaktuar në krejt planetit dhe në shëbrin tonë, një hije e zezë që dritat e festat me zor arrin të largojnë. Ende këtë vitë, do të vi momenti kur do të fiken dritat e zbukurimeve, por nuk do të fiket drita e shpresës, të ai që nuk do të jetë ndarur vetëm të aspektet e jashtëme të kësaj feste. Ai që i shtyre prej fesë, ndërsa do të ketë pranuar Jezusin si dritën e vërtetë që është dritë çdo njeri, do të vazhdoj të shijoj këtë dritë edhe kur do të fiken të gjitha dritat e tjera. Ai që ngrohet prej kësaj drite, nuk i druhet të ftofitit që le që do kthim në normalitet, pasi e di se do të grohet prej burimit të shpresës. Drita e Krishtit nuk e verbon me arrogancë, si që bajnë drita tonë artificiale, por drita e Krishtit i jep formë dhe ngjyrë realitetit edhe kur ai është i trishtë dhe i dimshëm, me qëllim që me shikimet tona ta përkëdhelim me butësi dhe dëmshuria ta. Në fakt, shpresa e vërtetë nuk është çorre, por nësa dallon realitetin e dimjes, do të di të kërkoj ndihmë fes për ta lexuar këtë realitet me sytë e hyrët, që janë sytë e një ati, të mirë dhe të mëshirshëm. Ditë drejtohet dashurisë që na vë në lëvizje për të kujdesuar për veten tonë dhe për të tjerët, me të njëjtën dashuri me të cilën e hyju kujdeset për të gjithë ne. Urimi im për këtë krishtelindje të Zotit 2020 është që kretimi kësaj feste, ndërsa na kujton kush është Jezusi që kretoi, na bëftë që të rritemi në shpresë, për të parë pa ankthë këtë moment të kaqë të vështirë që jemi duke kaluar. Na bëftë të fortë në fe, për të përballuar këtë moment me besimin e ati që vësh do siguri në provarin e hijut dhe në fushin e ti. Na bëftë punëtore të dashurisë, në përmjet të respektin ndaj të afërmit dhe për kujdesjes ndaj sigurisë e ti, si dhe në përmjet të veprave të mëshirës shpirtërore dhe trupore. Një mendim të veçante u drejtoj të gjithë juve që përvojni për shkak të kësaj se mundjeje në shtëpi ose në spital, të humbjes e njerëzve të afërm, të vështërsive ekonomike që rrjedhin nga pandemia. Në lidhje me këtë, një ftesë të veçantë dua ta drejtoj të gjithë juve që jetoni në tregti, me qëllim që të mos e vështërsoni këtë situatë duke ngritur çmimet, sidomos të mallrave të nevojës së parë si edhe të ilaçeve. Kujtoj me lutjen time personat e moshuar dhe të vetmuar, si dhe të burgosurit që të mos e humbasin në shpresën për një jetë më të mire dhe më të vërtitshme. E përshëndesë juve, politikantë dhe qeveritarët e shtetin tonë, në nivelin qendror dhe vendor, duke juftuar të gjithë që të jeni shembull për interesimin që duhet të tregoni ndaj të mirës së përbashkët dhe ndaj më nevojtarëve. Si edhe përshëndesë të gjithë të ju, burrat e gratë e kulturës, juftoj që ta doni më shumë këtë popull duke bashkëndare dhe duke përquar jo vetëm informacionet, por edhe pasion për të bukurën dhe për të mirën. Për secili prej jush, katolikë, ortodoksë dhe krishterë, i kërkoj Jezusit të foshnje që do hirë e bekim prej qiellit. Ai që është hyri i hiu të shfaqur në botë, realizoftë në secilin e prej jush shpëtimin që ka sjell me lidhjen e vetë. Urime të gjithëve për shëmbjet krishtelindjen.